Zbardhet vrasja e 62 vjeçarit Bujar Çela, I cili u ekzekutua më 17 shtator me armë zjarri tek rreth rrotullimi brenda sheshit në Elbasan. Mësohet se organi I akuzës ka shpallur në kërkim një person, emri I cilit nuk bëhet I ditur. Ndërkohë po hetohet gjithashtu edhe Rion Alibej, I cili u arrestua pak kohë më parë nga policia e Elbasanit. Ai dyshohet se krahas vrasjes së regjistruar ndaj të Emiliano Ramazanit, mund të ketë porositur edhe vrasjen e Bujar Çeles, vëllait të Talo Çeles, që është në kërkim për grabitjen e rinasit dhe vrasjen e vëllezërve Haxhia. 62 vjeçari Bujar Çela u qellua me armë zjarri nga dy persona, teksa ishte duke pirë kafe në mëngjesit në zonën e Bradasheshit në Elbasan. Shkak dyshohet të ketë qenë një hakmarrje ndaj vëllait të tij Talo Çela.